Atëherë Jani, po e nis nga shembulli më i keq që është padyshim ai i Shejait, i cili ka bërë një opozitë një lloj si Sali Berisha, asnjë ndryshim. Në thelb, është përjashtuar, është rrot me përjashtime me djalin e Fariballiut. Dhe ndërkohë dalim te deputetja Shqipëria bëhet, e cila në 13 seanca në 12 nuk ka marrë pjesë, njëherë që ka votuar, e tha me drejt gazetare, ka votuar më shumë kundër Shabanit se sa... Jo, ka qenë për ligjin kundër për barazin gjinore, nuk ka qenë pjesë. Të dyja, të atë ditë. Ajo seancë ka marrë pjesë 2 herë në votim. Këtë dhe ka votuar kundër Shabanit. Avokati i popullit ka qenë tani në 10 orë, ligji për barazin gjinore është në 8 orë. Tashti unë votem në rregull. Ju shpëtoj. Po ta jo, nuk po e shpëtoj, e kishëm ne, po ja po të jap 2. Po të jap 2. Dhe pa tjetër më aktiv ka qenë... Ajo është deputete e dorëhequr, ajo ka dhënë dorëheqjen dhe nuk donte të ishte në parlament. Edhe atë në parlament e çoi KQZ-ja me urdhër të Edi Ramës sërish. Sepse KQZ-ja ka shkelur ligjin me të dyja këmbët për të mos çuar në kuvend një deputet nga lista e hapur. Ne kishim lista të hapura dhe partia tjetër krahnesh, Partia Social-Demokrate, në të njëjtën ditë ku ne na urrëzuan të gjitha dorëheqjet e kandidatëve, në të njëjtën ditë Partia Social-Demokrate me kryetar Tom Doshin ju pranuan. Do me thënë, ne po themi nuk është ky problemi 1, 2, 3 apo 4 deputet. Okej, shumë mirë që sistemi u hap dhe partitë e reja kanë deputet në parlament. Por, duhet ta hapni dhe më shumë. Këtë e kanë në dorë shqiptarët. Nga njëra anë, nga ana tjetër, problemi është Edi Rama në cilin shtet ndodh që të qosh gjysmën e qeverisë në burg dhe të vazhdosh të qeverisësh dhe të marrësh më shumë mandate se herën e kaluar. Në cilin vend ndodh që të kesh të shpërblesh. Pa ju thoni që Rama vjedh zgjedhje. Sigurisht që i ka vjedhur. I paguan, i vlen me interesat. Kjo është një pyetje se Saliani ja bën Berishës, po unë po ja bëj juve. Mirë ju a vjedhin zgjedhjet, po sheshet kush ju a vjedh? Edhe kjo është e njëjta situatë. Sigurisht që në Shqipëri është krijuar një apati nga qytetarët. Edhe ky emision dhe doja të merrja pak fjalë pak më parë. Pse për shkakun nuk na zgjoni ju nga apatia më dorë? Ja t'ju them unë, edhe qasja që ne zhvillojmë sot, pse nuk bashkoheni, është një tentativë. Ajo është një nga teza, është një tentativë, sepse po zgjat shumë, është një tentativë për ta lënë fare tek partitë e reja. Le ta shohim gotën gjysmë plot. Unë them këtë se duat ju shoh bashkë, po Dorina, unë marrën protestat tuaja. Ky është një njëjtë reagim që un kam sa herë un marr dhe kritikoj njërin palë apo palën tjetër nga palët e vjetra. Gjithmonë kthehen dhe e kthejnë personale. Le ta shohim gotën. Mos e ktheni personale, se kjo është mënyra shumë pozitive dhe dasha mirë. Në mënyrë dhe të pavetëdijshme, ju kopjoni, ndoshta unë mendoj që e bën në mënyrë të pavetëdijshme, kopjoni pak opozitën e vjetra apo partitë e vjetra. Do të thënë, nëse ne jemi gazetarë, ne këtë punë kemi. Kjo është puna jonë. Kë kemi, kë ftojmë ne, këtë temë trajtojmë ne, jemi kritik ndaj asaj teme. Ja them unë një temë. Çfarë të mirash kanë sjell partitë e reja në Shqipëri? Çfarë të mirash mund të sjell? Janë 4. Ju sollët një gjë shumë të mirë sepse u futët fytyra të reja në kuvend. Edhe ajo zonja Dajkar pra është fytyrë e re, nuk është fytyrë e konsumuar. Ajo nuk ka dashur fare të jetë. Dakor. Po dhe ajo është fytyrë pa konsumuar. Nuk ka rëndësi. Edhe në vetvete është lajm i mirë botës që është një person që s'do të jetë deputet dhe është prapë deputet. Domethënë në një vend ku vriten njerëz për të bërë deputet. Lajmi i mirë është se ne ju kemi Kjo është një paradoks. Ne ju kemi për krahur, pavarësisht shëndrimeve që ne kemi, ne ju kemi për krahur dhe të paktën kjo tërës ka të shqyqyrë që u futën 200-300.000 veta, votun njerë ndryshe nga herët e tjera. Puna është sa ato 200-300.000 veta ju votojnë sot, Dorina? Ne na votojnë të gjithë. Sepse kemi bërë që nga momenti pas zgjedhor, deri në tetor ne kemi bërë fushatën takimet falenderuese dhe mbështetësit tanë na kanë qëndruar të gjithë dhe